Ambientet tätt år på unikat terren. Kaon med Bovaki, med Bonzure, med Mercola va. Stumno e curte lene, ai vien, pa per vana. Mi ne pedi që një portë se e prishe. Fyllë e më prea kërë. Sot jemi në një aksion të përbashkët, bashkë edhe me kompaninë Uniteti këtu, për t'i dhënë edhe një shtytje më të madhe, edhe një vetësim më të madh mbrojtjes së ambientit. Shumë shpejt do të shpërndajmë 4500 kontener familjar për ekonomitë familjare në qytetin e Vushtrrisë, që është investim i komunës dhe i Gizit Gjerman, dhe po ashtu do të kemi edhe ndërtimin e pikave të reja në qytetin e Vushtrrisë. Zotë ministër, dhe un jam i bindur që me këto aktivitete duke pastruar këtë deponi këtu që është shumë e madhe, deponin në Pestov, deponin të Eshmë të Lvicianumi dhe në Dëbërluk, ne kemi bërë një sër aktivitetesh që kanë ndikuar në përmirësimin e përgjithshëm gjendjes të ambientit në komunën tonë. Edhe njëherë falënderit për mbështetjen dhe do të punojmë bashkë që vërtet këto përpjekje të komunës së Vushtrrisë të kenë edhe mbështetjen e nivelit qendror. E ardhmja jonë e sigurt pa mbeturina duket e qartë në momentin kur shohim grupet e gjelbërta, se që quajt edhe kryetarit të shkollave, që sot janë pjesë e këti aksioni. Do thotë përveç pastrimit, ndikimi drejt për drejt, ka të bëj dhe shkon edhe në vedisimin tonë si shoqëri, që të mësojmë dhe të jetojmë pa mbeturina. I kemi përcjell ko pas kohe edhe në mënyrë të përditshme, mund të them lirisht, edhe nga informatat që kemi nga koordinatorët, edhe nga Lezdojtë Kosova, gjitha aktivitetet që ka ndodhë në komunën e Vushtrrisë, në kuadrë të aksionit të pastronë Kosovën, dhe jemi shumë të lumëtur që edhe në Vushtrrisë, si kurse edhe në komunat tjera, qytetarët tashmë kanë do mendjen që të jetojnë pa mbeturina, sepse Kosovën e kemi më të mirë pa mbeturinat. Në kuadrë të kësoj, zotë kryetar, ne djekemi në nënshkru një marveshje edhe me Gizin dhe si ministri zotomi për të investu edhe 3.5 milion të tjera në menaxhimin e mbeturinave, kryesisht për komunat e Kosovës. Do t'jen grante që do t'ofruen komunave të Kosovës dhe bashkë me këto 3.5 milion të ministris, janë edhe rrëth 17 milion të tjera të më apelës, donatorve të tjerë, për konsolidojmë një grant për 20 milion eurove në menaxhim të mbeturinave. Kjo do të ketë efektin e vetë pozitiv në mjedis, në shoqëri, gjithashtu do të vazhdojmë edhe me Ministrinë e Arsimit, në shkollat, të vazhdojmë me ligjeratat, me bashkësitë fetare, me të gjithë të tjerët. Është vërtet knatësi që të jemi në një organizim tillë, ku jemi bërë gjithë bashkë për në radhë parë për të apërcu një mesazh që Kosova po pastrohet dhe për këtë po angazhohemi akterët të ndryshëm.
Pra është ndjen shumë e mirë kur ne e shohim në nivelin qendror lokal, por edhe kompanitë private, e shoh kompaninë Venta që është angazhuar sot na ndihmoi vullnetarisht në eliminimin e kësaj deponie këtu dhe kur këtë e shohim kjo na bën me kuptuar se përfundimisht ne po ndohemi për Berllogut, pra ajo që ka qenë edhe mision edhe qëllim i kësaj fushate po ndodh mirë më të mirë, ne vetëm zotohemi këtu që do vazhdojmë me këtë dinamik, me angazhim, me aktivitet derisa të arrijmë që Kosovën tonë ta kemi të pastër.